Vazhdojmë me njoftimet të tjera, qeveria e Kosovës dhe opozita përshkëmbejnë kritika pas protestave të së martës që u përfshin nga dhuna, e cila la dhjetra të plagosur dhe shumë dëme materiale. Qeveria thotë se ato ishin përpjekje për të marrë pushtetin me dhunë, ndërsa opozita e mohon këtë, duke theksuar se synimi tyre ishte në fakt forcimi i shtetit. Autoritetet ndërkombëtare po bëjnë thirrje për dialog politik. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Besim Abazi. Qeveria e Kosovës shprehu keqardhjen për gjithë të lëndurit gjatë dhunës që përfshiu protestin e të martës në Prishtinë, ndërsa vetë protestin e vlerësoi me qëllime kryekput politike. Në një deklaratë paraqitur nga kryeministri Isa Mustafa, u tha se sulmi i opozitës ndaj policisë është sulm kundër shtetit të së drejtës, kundër vlerave më të larta të demokracisë dhe kundër institucioneve të pavarura. Në protestën e djeshme u pa qartë se organizatorët kishin qëllim e quarin përpara të agjendës së tyre politike synimin e qartë pushtetin pa votën e popullit. Institucionet e Kosovës nuk do tolerojnë rrezikim në funksionimin e trendit dhe ligjit nga ata që dhunën e kanë mjetin e vetëm të tyre politik. Ndërsa kryetari i Lëvizjes Zbëtvendosi Albin Kurti tha se protestuesit kërkojnë zgjidhje politike, por qeveria po ofron probleme policore. Ai hodhi poshtë pohimet se është synuar pushteti me dhunë dhe sipas tij me këto qëndrime qeveritarët po dëshmojnë dy gjëra. E para se mendin e kanë vetë pushteti. Dhe e dyta treguan që pikrisht ata po e mbajnë pushtetin me dhunë. Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës ndërkaq se protestat qytetare për veprime apo mosveprime të caktuara të qeverisë nuk kanë për qëllim dëmtimin e shtetit, por përkundrazi fuqizimin e tij dhe ndërprerjen e fyerjes në çmimet e shantazhimit të vazhdueshëm ndaj qytetarëve të vendit. Në të njëjtën kohë ajo distancohet dhe dënon se shtohet dhunën e ndërsjellë që është ushtruar në rrugët e kryeqytetit, duke i bërë thirrje qeverisë të mos përpiqet të zhduk problemet e qytetarëve dhe të vendit përmes përdorimit të aparatit policor. Protestuesit kërkojnë shkarkimin e ministrit për shtetin dhe komunitetin në qeverinë e Kosovës Aleksandar Jablanović dhe qartësimin e statusit të kompleksit të minirave Trepça. Ministri Jablanović nxiti shumë reagime pasi quajti agresira protestuesit në Gjakov që nuk lejuan një vizitë të pelegrinëve serb në kishën ortodokse të atij qyteti me 6 janar. Ai kërkoi falje për deklaratën, por protestuesit thanë se kërkim falja nuk mjafton. Opozita po ashtu akuzoi qeverinë për zbrapsje para trysnisë së Beogradit e lidhur me fatin e kompleksit të minirave Trepça. Në momentin që plotësohen këto dy kërkesa, pra shkarkohet Jablanoviqi dhe gjithashtu sjellët ligji për Trepçën për ta shëndruar atë ndërmor Republikën, të veçantë të lidhur me Kuvendin e Republikës, natyrisht që ne nuk kemi më arsye që të vazhdojmë këto protesta. Qeveria ndërkaq thekson se Trepça nuk mbrohet me dhunë ndaj policisë dhe shkatërrim të pasurisë shtetërore. Trepça tashmë është mbrojtur me ligj që pamundson likvidimin e saj dhe do të mbrohet përfundimisht me ligjin e veçantë për cilin janë dakorduar qeveria, minatorët dhe menaxhmenti i Trepçës, dhe i cili është proceduar në aprovim me Kuvendit Republikës Kosovës. Trepça pashtu nuk mund mbrohet nga ata që shkatrojnë dhe vandalizojnë zemrën e Prishtinës, kurse kanë marrë mandatin që ta ndërtojnë Prishtinën. Zyra e Bashkimit Evropian në Kosovë bëri thirrje ndërkaq për dialog politik. Në një reagim të saj shpreh shqetësimi për dhunën e së martës. Në reagim thuhet se demonstratat si këto të fundit janë gjithashtu një shenjë frustrimi të qytetarëve me gjendjen në Kosovë, por rrugët nuk janë mënyra e mirë për të gjetur zgjidhjen, as më pak përmes ultimatumeve. Si në çdo shoqëri demokratike, zgjidhjet duhet gjendet përmes dialogut politik me institucionet politike, përmes dialogut social mes partnerëve social dhe me një dialog të hapur të autoriteteve me shoqërinë. Prandaj vendi më i përshtatshëm thuhet në reagim është Parlamenti i Kosovës. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.